Dashur qytetarë, E si mund të dali këtu një bukurosh si ky që sapo foli e të na flasi për administratën? E ti je i fundit që mund të dalësh e të flasësh për administratën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për infrastrukturën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për korrupsionin. Më dëgjo, bukurosh, më dëgjo, se do të rifreskoj pak memorien ty e të gjithë kolegëve tuaj. Ti, përveç se je dhe vjen nga një fis i bukur, ti vjen dhe nga një familje hajdutësh. Ta tregoj unë, po prit, po prit. Hajdutësh të rrugëve madje, ndaj vjen këtu çirresh e bërtet, sepse kujton se të gjithë si ty ashtu bëjmë edhe ne. Meqenëse në parlament kanë ardhur shumë deputetë të rinj, më shtyti kurioziteti që të googulloja, të hulumtoja, që ta di me kë koleg kemi të bëjmë. E një prej tyre ja ku më del. Në 2007-ën, sapo u sistemuat në këto karrige të mazhorancës, të uritur për pushtet e për lek, yt atë i pari, bashkë me tezen tënde, se vjen dhe na flet këtu për familjarët, të të flasim dhe ne, se na takon që të të përgjigjemi, bashkë me tezen tuaj Blegina Agolli, hapin një shoqëri, shoqëri që kishte një fat të ndritur, të merrte të gjithë fondet e qeverisë. Edhe pse? Sepse ishte sekretare e përgjithshme në Ministrinë e Kulturës, Sportit dhe Rinisë. Të gjitha fondet e qeverisë i kaloni, jo, jo, këtu, po, mori rrugët nga jugu në veri, nga këtu Tirana në qendër, e filloi me mbikalimin e Tiranës, e për të filluar me aksin Levan Vlorë, e pastaj me më të bukurin aks Fratar Tepelenë që nuk e bëri kurrë dhe në fund fare me TEC-in e Vlorës. Kjo s'mund të zgjaste shumë. S'mund të zgjaste shumë kohë se në 2014-ën duheshit gjithë popullsia e vlerësoi se kush ishit ju, edhe duhet që t'i lironit ato karrige. Dhe bashkë me karriget tuaja iku edhe shoqëria, shoqata ça ishte që kishte krijuar tezja e Klevisit me austriakët. A, emri ishte shumë i bukur, më fal se harrova ta thoja. Alpin Bau.